Përshëndetje dhe mirë se erdhe në kanalin tim. Përshëndesish? Okej, okay, është qiu këtu, por nuk do të përshëndesi. Mirë se erdhe në kanalin ton. Sot ka qenë një javë plot me shopping për ne, edhe menduam që t'ju merreni me vetë, prandaj qëndroni dhe na ndiqni. Por gjithmonë shopping. Jam tani tek New Yorker, kisha një jetë që nuk vija këtu dhe gjeta ja dy gjëra të lezetshme. Ndërkohë Leila është aty që vërtet. Shëndetje nga shpia më në fund. Erdhi momenti ku duhet t'ju tregoj t'i hap gjërat, edhe ku mund t'ju tregoj se çfarë kemi blerë këto ditë. Po mbyllet java, është nesër e premte dhe ne kemi të gjithë javën që dalim vazhdimisht në dyqane sepse na duhen disa gjëra në fakt. Po filloj shpejt ndërkohë për flas. Këto janë disa tutina që mora për Lejlën, edhe i mora të Primark ose Primark, varet se si e pronunconi. Unë kisha një jetë, era fundi që kam qenë tek Primark në këtë që para 3 vjetësh në Moskadon, edhe kisha gjithmonë atë paragjykimin që atje gjërat nuk janë cilësore sepse janë shumë të lira. Po në fakt për të mëdhenj nuk është se janë fort cilësore, po për fëmijë është materiali është 100% pambuk, thonte. Tani mbetet fakti që ato janë shumë të lira, gjë që do të thotë mënyra si ato fabrikohen ka diçka që nuk shkon. Mitin e rastit dhe mund të jenë shfrytëzim i minorenëve, gjëra të tilla apo kushte shumë të këqija, një pagesë shumë të keqe, po me keqardhje nga kjo anë, gjithsesi i bleva disa gjëra për Lejlën. Ja, këto tre nga këto tutinat. Edhe doja thoja që mund kisha shënduar aty në gjysëm ditë sepse është gjikan, po Lejla filloi të qante edhe nuk patëm më kohë që të rrinim. Më falni që do flas me zoturët, po Lila po fletë, nuk kam moment tjetër që i tregoj në paqe këto. Këto prap janë dy tutina. Një palë këpuc të botë skla. Sepse Lila nuk mbanë të çorapet rrugës, edhe menduam që t'i fiksoni me një palë nga këto. Unë kam blerë dy, sepse një palë janë për dikë tjetër, këto nuk janë për Lejlën, Lejla vetë aty ka përdorur, ka veshur edhe sot. Lejlën kjo ishte. Ndërsa ky është një fund, mund duket tani, është nga këto që ndërthehen, lidhen kështu.
vjenë këtë formë, për në verë, është i gjatë dherë të kë kabilja, dhe më përqeu shumë, ishte dhe pjesa e bustit sipër, po kur këtë gjenë me skonto 3 euro, nga 13, 3 euro, atëherë, kur gjenë pjesën si për 13, duket shumë dhe nuk e merë, do prej që tullet dhe të shkoj të amarot, së të amarë kur. Po, kjo thot që ka qenë 13 euro, edhe unë më nga vetëm 3 euro. Ishte habishme sepse kishte gjëra edhe 1 euro. E habishme, nuk ishte rastisë në njërë që koja gjëra kaq lirë. E mura, pastaj kalëm të një dyqan tjetër, që është New Yorker, besoj që New Yorker ka dhe në Shqipëri. Sorry për flokët e mija, po janë ama katë sot. Kjo është jaketa që mora. Më pëlqeu shumë, nuk e kam një të tjilë, një stil të tjilë, tu vjen pak me theka. Me theka, më duk shumë e lezeqme, për stilën që po vjen. Këto janë të gjeku, janë një palë pantalon, një gjenëse, të thjeshtë. Këtu edhe një gjithet. Këtu të qikut nuk po i tregoj me një një, sepse janë të tia, edhe në është të nuk do që t'i tregoj. Mu i duhet të pysë, sepse nuk është këtu për momentin, është në stërvitja. Pastaj të luk i gjërat e mija. Edhe është kjo. U dashurova me këtu bluzën sa për bash. Shumë e lezeqme, ka këtë materialin shtu me kostinë. E ka këtu brënda, ka nga këto spallinet, që e qëndronë shumë bukur në trup. Edhe unë zakonisht të përdojë qita bluzët një kështu të hapura, sepse nga që jam gjithë lejlës, është më kolaj, po kjo e ka të mjaftushëm të hapur, që nuk është problem. Në fakt, dojë të merja dhe të zez, po si për fundi mora të më këtë. Nuk e di në qofë se jam e vetëmi që ku më pëlqen një gjë, një robë, mund të blej të njëtën, po në gjyra të ndryshme. Këto nga djemë për uan sot, kisha përshkuar të Grossman për disa gjyra për Lejla, po kaluam edhe të kë Kik edhe të kë... Tjetre... O, i harova e mre... Teddy, të Kik dhe të kë Teddy. Më ndjejme... Oke, bletëm të top për Lejla. O, zotë, pse e blejtëm, Lila nuk dhe t'lozi kur me këtë. Po, gjiku ja të regoj kër ishim atje, edhe ajo thjeshtë e shikonte dhe qeshte me të madhe. Pas 5 minuta që ne e paguitëm topin, ajo nuk e hitë në sytë. Moa, Lilës këto, Lila ka shumë pak flokë, më brapa i kanë rëmë dhe që kishte, nga që lëpizë gjithë më në kokën, edhe po ka anësh edhe sipër, që kështu me lastisht normal, është pa mundur t'ja kapësh, do provoj që t'ja kapë me këto, shkëm se si do ndali, shpresoj që mos t'i dhëmbi. Ok, kjo është tjesht një skatullë, një kutë plastike, që më duhet për organizim. Gjithmon gjiku, që rapë për punë, në këtë rrasët për online. Mora një tapet për kushinën, e kam pas marë atë që kam po të Kik, po tani që kam dhe Lejlën, në ndodhin incidente dhe bëhet pisë shumë shpesh edhe unë gjithmonë duhet që ta laj, po duhet presë që të fahet, edhe mendova që ta kemi një për dres, edhe janë nga këto kështu, që putin e lavatrice. Këto janë shumë kolajs, pëse njëherë që bëhen pisë, i putin e lavatrice edhe i lanë edhe mbaron për një kip, se ti trish, tre o duke i lanë. Kushtën shumë pak, po sinqerisht jam gjendë shumë mirë, 5.99 për 6 euro, tash pëse mos të marrë dhe një tjetër. Kam lirë disa gjëra që duhet që unë t'i kryoj, edhe janë disa për shumë nga këto, nga këto në gjithë dhe vogla, nga këto kështu, gjyra. Okej, është diçka që le të themi për pjesën time kreative, për pjesën time momentit të meditimit, mënyra ime e meditimit, të merrem me gjëra kështu kreative. Edhe
që nuk është se kam folur ndë një herë këtu, po që më pëlqejnë këto gjëra, nuk është se jam super e talentuar, po që është një mënyrë, e kam fjalën për piktura apo kështu, po kam qejf të jem kreative, edhe kam ndërmend diçka edhe do shikoj në qoftë se arrij që të krijoj diçka. Këto janë disa ngjyra. Më pas mora edhe diçka tjetër që është, nuk e di se si quhet në shqip, sinqerisht, të shikoj nëse ka një përkthim këtu. Si mas modeluesi që mund të krijosh forma si ky elefanti i vogël. Edhe ndoshta qeramik, as qeramik, nuk e di se si ta quaj këtë. Pak rëndësi ka, po që është kështu për t'i dhënë forma dhe për të krijuar gjëra. Marrë maska. Pas dhëmbësh, gjeta në ofertë një vitamin C nga Alterra. Edhe kjo thotë që është bio, natyrë kosmetik, apo ku e di unë. Unë nuk të si markë njo, kam përdojrë shampo e tjerë tjerë, po për vitamin C jo. Unë kam përdojrë ato të alkires dheri tani, por më kam baruar edhe më duhet një vitamin C, sepse ja kam parë efekte vitaminës C, që kështu vendosa që të markë të, edhe nuk kushtonë të shumë, pse kam parë vitamina C të La Roche-Posay për shembull, edhe kushtojnë diku tek 40 euro. Kjo ndërkohë kushtoi vetëm 4 euro. Nuk e di tani sa e mirë do të jetë, po unë do ta provoj. Thot bio që shumë shpresoj që keq nuk do të bëj. Mora këto për Leilën, ta biskota me si që më dashini me misër dhe me karotë që mund të jipen fëmijive që prej moshës 6 muajsh. Këto në fakt janë një sugjerim nga Klaudia. Në fakt unë kam marrë 2 pako. Besoj që pasi dali kjo video më të kemë qënë të Klaudia, sepse kemi në plan të takohemi të shtunën, edhe mora edhe një pro Octavian, sepse di që ajo i konsumon edhe nga Klaudia kemi provuar një dhe do t'ja provoj edhe unë Lejlës, po mora një pako për Octavian dhe një pako për Lejlën. Unë besoj që ju e njini gjithë Klaudian, që kështu nuk ka nevoj të shpjegoj se qyshtek, që se nuk e njini, kërkoj një Klaudia Mazreku. Një tjetër sugjerim nga gjithë gozat përfshirë edhe Klaudia. Këti Leila se si bën ato robot, pak rëndësi ka. Do provoj këtë dhe shpresoj që të më bëj punë, sepse gjitha ju ma sugjeroni. Gjithë gozat të thonë që merë domolin të shikoj. Disa letra të tata, që unë i përdor thjesht të lagura me ujë të ngrohtë për të fshirë lelin, apo edhe kështu të thata në qëse është nevoja për të thata në qëse ajo laget apo këtë diun, në qëse më duhet që të fshirë diçka me letrat të lagura. Në vënd se të përdorim letrat e njoma, sepse në fakt nuk është shilohen gjithmonë, e mira është që të lahet thjesht me ujë, por edhe të lahet gjithmonë nuk është e këshillueshme, sepse i thahet shumë lëkura edhe sepse është vetëm e ujin, që fse do të lash brënda 1 orë 3 herë, sepse nuk e di ndodhë që fëmija ka nevoj të lahet, sepse bën nevojën. Kur është vetëm pipi, atëherë unë përdor këto të lagura, i alternoj një herë e shplaj edhe një herë e fshi. Si qikoj situatën, kjo që unë vendos kejlës poshtë, duke të po në foto, kur e ndërroj, këto nuk më gojnë asë njëherë. Pastaj mora një pako panolina, këto janë disa letra të lagura, për Leilën, që më gjithësi përdorim kur dalim jashtë, apo kur ushqehet gjithmonë letra të lagura në moment të urgjense. Kam betur vetëm një gjë për të treguar, e cila është kjo. Si që mund të shikoni, është një primer dhe kam paguar vetëm 1,95 euro. Këto tek Rossmann, tek ato kutijat ku dalin gjithë ato discounted. 98% natural ingredients. Edhe nuk është se unë të apërdor në përdiqë për intime, po për shumë në që fëse unë të azem të të bëjnë një ustim, edhe e di që make-upin do të bëjnë në mëngjes para se të alin në shpia,
edhe e di që nuk do ta prek gjatë gjithë ditës sepse me Leilën dihet që sot kem kohë. Atëherë thua, okay, do të vendos një primer që make-up-i të zgjasë pak më tepër. Gjithë poret janë më të rregullta apo make-up-i reziston më shumë, duket më lishëm. Nëse e kuptuat. Për momentin këto janë blerjet. Nuk e di nëse në ditën e vijim do të ikim prapë për bërë shopping. Në këtë rast gjithmonë do t'i shtoj blerjet e tjera edhe do t'ju atregoj. Hello, nga një ditë tjetër prapë shopping. Edhe jam me Leilën këtu. Ne babi po vjen, të ndrojmë diçka. Gjiku po shikon ndërko disa telefona. Unë po pres këtu ullu. Do t'ju tregoj edhe tre gjërat e fundit dhe ta mbyll këtë video sepse është zgjatur shumë. Po duhet t'ju tregoj edhe blerjet e fundit. Mora këta që ka një ngjyrë shumë verore edhe kushtoi 5 euro, vetëm 5 euro nga 15. Mu më pëlqejnë shumë këto që kanë këtë pjesën kështu me kope dhe nuk e kam provuar në fakt, po që kam menduar se me qëfar do të avesh. Këtë e mora të New Yorker, ku ikëm të ndronim pantalonat e qikut, sepse duhesh e ndruar. Edhe, pasta e shkuam edhe të H&M, prapë, të një tjetër. Edhe mora këto pantalonat, këto janë kështu të derdhura, lino materialin, edhe me ndoma për në verë. Edhe këto i gjitha shumë shumë lirë, nga një set 10, unë e mora masa 20 edhe më përqyrë shumë si da mas për në verë edhe me ndova t'i kombinoj edhe me këtë kanatjerën që mora po edhe me shumë qëra tjera këtë janë letë shumë të kombinueshme edhe kishtë shumë e lezeqme për në verë prapë materiali kështu i freskët edhe kjo nga 10 euro e mora 3,59 edhe edhe sidomos kjo kombinim një fundit më pëlqeu shumë. Në fakt, ne edhe sot ikëm prapë për shopping, por nuk do ta zgjas më këtë video. Edhe aty bleu vetëm gjiku një bluzë të Calvin Klein. Vetëm atë, po, gjiku është në tjetë këtu. Si në fillim të video, sepse e bëra prapë hapjen edhe tani po përmbyllen sot. Si kurse ju premtova që ndosha dhe të nxjerrë një video këtë weekend, ju bërë edhe të vetë votoni në faqen time të Instagramit dhe vetëm 3 persona tha më mirë gjatë javës, që kështu besoj që kjo video dhe të dali këtë fundjavë. Unë shpresoj shumë që të keni kaluar një fundjavë të bukur, nesër është e diellë, po, edhe t'ju them vetëm kalofshit një të diellë të bukur. Këto plerë që kam bërë kanë qenë shumë ekonomike, le të themi, sepse kanë qenë me shumë ullje. Edhe ndoshta mund t'ju kem dhënë një ide komplimimi apo ndë një ide veqesh që mund të bleni ju me një çmim shumë të arsyeshëm. Edhe shpresoj që kjo video t'ju ketë pëlqyer. Ju mos harroni të bëni like dhe subscribe. Edhe do të shihemi në videon e radhës. Ciao ciao.